Në festival teatrosh 21 vjeçar. 2 organizata, Tjeter Vizion dhe ATK, në një projekt të përbashkët, Atlasi, Tranzicionit. Ajo që ne na bashkon si shoqat, duke qenë që ne merrem me problemet sociale, është që teatri dhe kultura kanë shërbyer në fakt të sjellin bashkë dhe të shkrijnë të gjitha ato diferencat, jo vetëm në religione, në besimet fetare, por edhe dasit ose diskriminimet që mund të ekzistojnë në komunitete. Dhe teatri dhe kultura i ka bashkuar këta njerëz. Atlasi i Tranzicionit është një projekt europian i bazuar në zhvillimin e audiencës që promovon dialogun ndërkulturor dhe bashkon komunitetet përmes kulturës në hapësira të përbashkëta publike. Të përfshirë në të janë një rrjet të institucioneve të mëdha teatrore të 7 vendeve nga Europa me një numër partnerësh prej 10 teatrosh dhe shoqatash. Është një projekt 3 vjeçar në përbërje të disa shteteve europiane, që njihet me emrin e Atlasit të Tranzicionit dhe që bashkon kultura, mendime, problematika të njëjta të vendeve si Shqipëria, por jo vetëm, dhe që përballen dhe konfrontojnë nëpërmjet artit si instrument zgjidhjen e tyre për kundrejt komuniteteve dhe njerëzve të shteteve të përkatëse. Në secilin vend partner promovohet një festival i ri ndërkombëtar i teatrove, një aktivitet ky që shërben për të ndërgjegjësuar një audiencë më të gjerë për veprat artistike. Shqipëria zgjodhi pikërisht festivalin e teatrove Skampa me një profil artistik të eksplorimit të gjuhës së kultivuar skenike e teatrore, përmes arritjeve bashkëkohore të komunikimit artistik, alternativës dhe eksperimentit skenik e teatror. Në çdo edicion ka sloganin e tij, i cili prej 2 vitesh, duke qenë pjesë e këtij projekti, paraqitet me 2 panele, nën sloganet përkatëse, siç ishte Shenjat këtë vit dhe Atlas of Transition 1 dhe 2. Viti i dytë i organizimit të teatrit Atlasi Tranzicionit kishte në fokus të tij organizimin e festivalit ndërkombëtar, me partneritet me shoqatën kulturore të teatrit alternativ ATK, specifikisht me zotin Adonis Filipi dhe shoqatën Tjeter Vizion. Kjo u pasua nga organizimi i aktiviteteve të teatrit Forum, që ne patëm në 20 shkolla 9 vjeçare dhe të mesme në qarkun e Elbasanit, dhe ky organizim, i cili zuri vend gjatë gjithë periudhës tetorit, ka prekur në fakt teatro ndërkombëtar nga Ballkani, por edhe nga Evropa, siç ishte Polonia, siç ishte Kosova, siç ishte Maqedonia e Veriut, kemi trupa të ardhura nga Amerika dhe trupa të tjera, të cilat spikatën gjatë ditëve të kalendarike të teatrit ndërkombëtar Skampa 21. Sipas iniciatorit të këtij festivali, drejtori artistik Adonis Filipi, Skampa 2019, si festival i formave të reja, kërkon të theksojë efektin e fuqishëm që ka gjuha teatrore. Përmes këtij efekti, teatri vazhdon të na afrojë më pranë njëri tjetrit edhe sot, duke hapur kështu shtigje të reja nga shprehjet krijuese në përçimin e së vërtetës. Ne si vjet kemi pas vërtet prurje të bollshme, alternative teatrore. Kemi pasur do të thoshja shfaqje, të cilat janë mirëpritur nga dorëtorkitë e spektatorëve, të cilët për të qenë të sinqert këtë vit e kanë ndjekur hap pas hapi me admirim dhe dorëtorkitë e tyre mendoj kanë dëshmuar më së miri kualitetin dhe cilësinë e këtij festivali. Partnerët e ndryshëm, siç ka qenë për këtë vit bashkëpunimi me Tjeter Vizion, dhe në kontekstin e parkë, në kontekstin kreativ, në kontekstin Atlas of Transition, me mbështetjen e Creative Europe. Ka qenë një eksperiencë interesante, bashkëpunimi ndërmjet Asociacionit Teatror Kontemporan Europian ATK me Tjeter Vizion. Unë mendoj se ky lloj partneriteti dhe ky lloj kooperimi është i frutshëm përderisa bëhet fjalë për të rritur dhe ridimensionuar vlerat e kulturës dhe vlerat e qytetit të Elbasanit.
Gjatë festivaleve, praktikat dhe metodologjit shkëmbehen midis partnerëve dhe promovohet njohuria për punën kulturore artistike të artistëve jo europian, veçanërisht nga vendet e origjinës së emigrantëve dhe refugjatëve. Në këtë mënyrë, projekti synon të ndikojë në një nga çështjet më të diskutueshme të kulturës bashkëkohore europiane, kontributin e emigrantëve dhe refugjatëve në diversitetin kulturor të Europës. Kështu, Tjeter, Vizion dhe ATK bashkojnë eksperiencat dhe kontributet në fushën e problematikave të ndjeshme sociale të emigracionit, refugjatëve, komuniteteve që vinë me backgrounde të ndryshme kulturore në qytetin dhe qarkun e Elbasanit. I just feel honored to be part of this festival, and I hope the whole nation support this type of programs through the country and internationally, because the art is the best way to communicate. This is, for me, beyond the language, and I will never forget this opportunity, and I hope to repeat it again and come back to Albania. Not only Albania, but the whole world is going through so many pains and so many difficult things, and sometimes we forget that we're just human, and we have to love and respect one another, and give each other a hand, and be more open. And if you don't understand something, try to learn about it, but don't reject because of it. And give people opportunity. We have more in common than whatever we have as different or negative. So I focus in that, and I'm originally from the Dominican Republic, a wonderful country in the Caribbean, and I also had to immigrate to the United States, which is my second nation, and I love the United States. It's my home, but I just wanted to create a voice and, accept one another, respect one another, love one another. It's beautiful. We have that capacity, so let's use it all together. And if you don't understand a language, don't get upset. Just try to learn it or ask. And don't reject others because they don't speak like you or they don't speak your language. There's no need for that. Në bazë të këtij synimi kanë qenë edhe kriteret përzgjedhëse të prurjeve të këtij edicioni. Festivali ndërkombëtar Skampa 21 mblodhi 14 trupa nga vende të ndryshme të botës, si Azerbajxhani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Hungaria, Polonia, Maqedonia e Veriut, Kosova, Rumania, 2 trupa nga Italia dhe trupa nga Shqipëria. Festivali ndërkombëtar i teatrit është parë si një festival laborator. Gjatë këtij edicioni të 21-t, u mbajtën workshope mbi praktika teatrore me studentë, si dhe të tjerë të interesuar për artin skenik në Elbasan dhe në Tiranë në Teatrin e Metropolit, si dhe një masterclass i drejtuar nga artistja Maja Morgenstein me studentë të Universitetit të Arteve në Art Urbina. Jemi një grup prej 5 vetash, vim nga Akademia e Arteve, Tiranë. Është një eksperiencë me një aktor që nuk është vetëm pjesë e serialeve, siç ne e kemi parë. Mbrapa meje, ekipi i workshopit në drejtimin e të madhit Tamer Levent është duke proceduar dhe ne jemi brenda frame-it të festivalit, brenda skedulës së festivalit për të sjellë dhe ballafaqur praktika dhe metodologji bashkëkohore të gjuhës teatrore. It's very good for me to come here and see this festival which Adonis is organizing it in Elbasan. This is the magic of the festivals, because we are coming together through these festivals, and you know each of you, trust each of you, you share the cultures of you, so that's wonderful to be in these festivals every time. People can share their ideas and their cultures and their artistic sides, not only the people who are acting on the stage, also the people who are watching the play, they are also artists, because they are taking part of it. So because of that reason, I also make workshop here in Elbasan. That's what I mean. It's a big, wonderful organization for being inside of it and saying po arte or yes to art or sanat evet in Turkish, because I think sanat is not only to think for watching, it's also living. The sanat is also good for living, for sharing all those things. So that's a pleasure to be here.
Ky workshop që ju po shihni është, ose ky trajnim është me një sër artdashës që duan teatrin, që duan të përfshihen teatrin. Dhe synimi i këtij workshopi të titulluar Teatr of Tolerance është pikërisht domethënë për të krijuar një marrëdhënie interaktive ndërmjet pjesëmarrësve dhe audiencës drejt krijimit të një stili vizual unik, ku integrohen së bashku ritmi, lëvizja, teksti. Atlasi of Tranzition përmes teatrit është një rrugëtim 3 vjeçar. Ai bëri të mundur të bashkojë individ nga kultura dhe prejardhje të ndryshme, të rrisë pjesëmarrjen e tyre në jetën kulturore dhe shoqërore, ku në fokus kanë qenë moshat e reja, me një audiencë prej 4.000 ndjekas, dhe gjithashtu të realizojë The Art of Meeting, produksione teatrore multidisiplinore me student dhe jo profesionist në qytetin dhe qarkun e Elbasanit. Ato që ka bën teatri dhe kultura nuk mund ta bëj dot fjala e thjesht në për seminare apo trajnime. Pra njerëzit e përqasin më shpejt teatrin, duke qenë që ai arrin më shpejt dhe ka më tepër ndikim dhe impakt tek jeta e tyre. Këtë kemi dashur dhe në fakt ja kemi arritur dhe besoj se ka pasur impakt të gjerë në komunitet ky lloj aktiviteti dhe ky lloj projekti, i cili do vazhdojë dhe vitin tjetër për 2020. Atlasi Tranzicionit, gjeografia e re për një Europë ndërkulturore, përmes praktikave të ndryshme artistike.